Sot në Tokyo për herë të parë u përrua atraksioni më i ri. Pas 4 vitesh ndërtimi intensiv dhe shpenzimesh prej 800 milion dollarësh, kulla gjigante Pema qiellore me lartësi prej 634 metrash është bërë ndërtesa e dytë më e lartë në botë, menjëherë pas Burj Khalifa në Dubai, e cila ka lartësinë rekorde prej 829 metrash. Ndonëse plani për ndërtimin e kullës Pema qiellore në fillim nxiti polemika për shkak të paqëndrueshmërisë sismike të rajonit ku ndërtohej, në hapjen solemne inxhinierët e kompanisë Tobu Railway që kryen punimet theksuan se objekti është i qëndrueshëm dhe se rezistimi i tij ndaj tundjeve nuk rrezikohet asnjëherë. Jam e kënaqur që punimet i kryen pa humbje dhe incidente, ndonse punimet u zhvilluan në kohën kur në Japoni ndodhi tërmeti i fuqishëm. Konstruksioni nuk pësoi asnjë dëmtim. Banorët e Tokyos e kanë pritur plot entuziazm atraksionin e ri. Është e shkëlqyer, mendoj se hapësira, panorama është më e madhe se ajo e antenës televizive në Tokyo Tower. Përfundimisht mendoj se kjo ndërtesë do të bëhet edhe një simbol përmes të cilit bota do ta njohë më shumë Japoninë. Nga agjencia e cila do të menaxhojë këtë ndërtesë presin që në vitin e parë kulla të vizitohet nga më shumë se 32 milion njerëz, po aq sa u vizitua dhe parku i njohur i personazheve të Walt Disney në Tokyo.